Rikthehemi së bashku në transmetim të Drejt për Drejt. Sikundër ndodh në fakt vazhdimisht në këtë hapësirë, do ndalemi tek ajo çfarë ndodh me mjedisin, masakrat mjedisore që shkaktohen si pasojë e ndërtimeve të hidrocentraleve të ndryshme, hidrocentraleve të rinj, lejeve të reja që jepen apo edhe atyre ekzistues që veprojnë në zona të ndryshme prej disa vitesh. Do ndalemi sot në Lur te masakra mjedisore që është shkaktuar në këtë zonë nga një hidrocentrali që operon prej mesatarisht 7 vitesh në këtë zonë. Me mua në studio zoti Abdulla Diku, ambientalist. Përshëndetje, mirë se vini zoti Diku. Faleminderit. Faleminderit që jeni gjithmonë i pranishëm në Fax News për të ndalur tek të tilla çështje. Sajmir Kola, gazetar, le të themi personi i cili ka iniciuar gjithë këtë temë të sotme mbi bazën e një vëzhgimi të thjeshtë që ke bërë në atë zonë. Faleminderit. Mirëmëngjes. Atëherë, do doja që ta nisja fillimisht me materialin që ka sjell vetë zoti Kola në Fax News, ku flitet, ja do ta ndjekim përmes këtyre pamjeve, kësaj harte, ku duket qartë ajo çfarë ndodh në këtë zonë. Po e fillon me ty, Sajmir. Armela është një hidrocentral i cili ka filluar ndërtimin e tij në vitin 2012. Në fakt bëhet fjalë për është si kompani mund të themi, është një kompani por janë tre vepra të cilët prodhojnë energjinë elektrike. Ideja kësaj unë këtë rastisht nuk isha dëgjuar më parë me këtë. Nga një protest që u bë pak kilometra larg nga sajnë urak, materiali urakës, sepse banorët atje nuk dinin se ku do të ndërtohej hidrocentrali. Dhe në fakt nuk kishte një informacion, dhe duke kërkuar në internet se ku mund të gjehet diçka që të një pikë orientimi se ku do të bëhet kjo, kur shoh një merimang dhe fillova të gërmoj po. Ja, kjo është komplet planin që të mund ta shohim. Po. Kjo është zona, ato pikat e verdha janë pikat e vendet ku merret uji dhe pjesa tjetër ku bëhet edhe prodhimi i energjisë, ku është i ndërtuar hidrocentrali. Çfarë ka që nuk shkon këtu? Aty është fiks babzia se deri ku mund shkojë imagjinata e njeriu. Si jeni edhe përfaqësues i zonës. Vini nga zona. Unë e njoh zonën afër asaj. Ky është rasti tipik, nuk gjen dot në Republikën e Shqipërisë. Një rast të tillë se si mund shkatërrohet mjedisi. Duke mos i hyrë fare prerës pyjeve apo shkatërrimit të terrenit, vetëm duke marrë me mënyrën se si është marrë ujë në të gjithë zonën dhe është futur në tub dhe dërgohet në dy pika të ku kanë parë të arsyeshme aty që fitohet kuota e prodhimit të energjisë elektrike. Në fund të videos është do të shihni se sa e madhe është edhe sipërfaqja e gjithë basenit ujor, ujor, në ja këto vijat e kuqe tregojnë fiks vendet ku janë futur tubat për të shkuar tek hidrocentrali kryesor. Kjo është dega kryesore. Aty ka diçka. Luginë që shohim ne është ndarë në dy pjesë. Një pjesë rrjedh në luginën e Drinit dhe një pjesë rrjedh në pjesën e Lurës. Këta e kanë shfrytëzuar të dy anët. Kanë shfrytëzuar edhe prrejt anësor. Do të thonë praktikisht aty po të shkojmë sot, ne nuk gjejmë në rrjedhje të lirë as edhe një pikë ujë. Kjo është pastaj në rast se do t'i drejtohemi pjesës, do flasim pastaj për pjesën e shkatërrimit pyjeve, të cilat janë aty po të kur të zmadhohet harta do të shohim edhe një herë, aty është bërë një masakër e vërtetë, domethënë aty nuk duket dhe me një vëzhgim me një Google Map të thjeshtë. Po, të thjeshtë. Këto janë fotografi të 2018-s, tetori 2018-s, fotot të bëra nga Google, ja kjo është shtrirja. Vetëm njëra deg. Unë kam bërë një matje kështu të parafër, sepse Google i të ofron, vetëm njëri degzim, tubacioni kryesor i saj, është një gjatësi prej 11.5 km. Po gabon se mi, po themi 10. 10 km është marruj nga fshati, është transportuar 10 km me tubacioni dhe është quar në një... Në një pikë të hidrocentralit. Për ta bërë të kuptueshme, për ata që na ndjekin, qëfar ka që nuk shkon në këtë lojnë ndërhyrje? Pra, qëfar përfshin një kontrat për shfrytëzimin e kësaj zone dhe ku dilet jashtë kësaj kontrate? Së pari, për masat e ndërhyrjes duken me vërtet frikshme. Një zonë aq të vogël, një zonë në cilat dikur dhe vazhdon tjetë për inërsi më shumë sot, emblema e bukurisë natyrore Shqipërisë, emblema turizmit që kemi ndërruar në Shqipëri. Pra shifet që i gjithë pejsajji natyror është i zhgaravitur në kuptimin e mirëfillt fjales me traset tila gjera masive duke shkaktuar shpillëzime
shpëllëzimet për masat të dhaja. Ato që shohim, të gjitha ato traset nuk duhet ishin kështu. Janë shkatërime masive, dhe me thëmë. Për më tepër, në vitin 2008 apo 2009, në Lura, ishë komunën Lura, ka hartuar një plan strategjik zhvillimi atëherë për komunën, dhe në asë një vend të saj, në asë një resht të saj, nuk përmendet ndërhyre tila masive në një zonë kaqë të vogël, në një zonë kaqë të bukur nga ana pejsazhit. Pra ndërhyre të cilat e dëmtojnë në mënyrë të pakthyeshme krejt atë pejsazh natyror që ne jemi mësuar ta shohim nëpërmjet medias. Ja, është komplet të zhveshur. Po, janë shpëllëzime. Dje si ndërpres vazhdimisht, po duhet që të sigurisht, domethënë, pra janë shpëllëzime të bëra. Pika ku fiton kuotat. Rrugat e aksesit, domethënë, pra traset e tubacioneve, të kanaleve dhe ato vend ndërtimet e ku gjenerohet energjia, pra hidrocentralet, ku janë vendosur hidrocentralet. E gjithë problemi pra para kanë qenë kundërshtim me një dokument miraturën më parë nga ish komuna Lurë, pra, e cila kishte si ABC të saj zhvillimit si tuash turizmin, turizmin natyror, sepse Lura për këtë ka qenë e famshme dhe ngjeret e famshme. Pra është jashtë këtij konteksti dhe e dyta është një masakrë mjedisore, siç thash, nisur nga përmasat e saj. Nëse nuk di nëse banorët e Lurës kanë patur ndjenjë. Jam i sigurt që është një konsenson siç është bërë gjithkund në Shqipëri, ku pjesëmarrja e publikut, dëgjesat publike, investimet e programuara për të zhvilluar në zonë janë thjesht në letër të pa njohur për publikun dhe konsensionari vetëm fiton para duke përdorë ujnë e atyre zonave, që është jetë për banorët e atyre zonave, dhe që nuk këthen asë zëjot e kata. Unë kom parë dy element në të rëndësishëm në kontratën konsensional lidhën vitin 2012, e cila thot në i pikë sajtë që të zbatoj konsensionari, praj që zbaton punimet, ka detyrim të zbatoj planin e investime. Ja, më falë se po të presë, kjo është i gjithë baseni, kjo është zona që është një zonë mjaft e madhe, dhe më thënë, është afërsisht në sipërfaqe, dy herë sipërfaqe e qytetit Tiranës. Është në shtrirën e sotshme. E rëndë. Pra, konsensionari do të detyroj që të zbatoj planin investime, e cili bashkëlidhet kontratës, aneksit një, plani investime nuk gjendet kund, është që do të thotë investime në zonë, apo jo? Po, sigurisht, pra investime për komunitetin, pra bën një dëm, do bësh investime për ta kompensuar atë dëm, por nga ana tjetër do të ndikosh edhe për përmirësimin e jetës socio-ekonomike të komuniteteve atje. Që nuk shohim praktikisht, unë nuk kam gjuar që jo vetëm ky hidrocentrali i Lurës, domethënë 1, 2, 3, por edhe këto hidrocentralet më mëdha që të bëjnë projekte riabilitimin mjedis. Për shembull, kemi hidrocentralet e bërë në kaskadën e lumit Fan, hidrocentrali i Ashtës, cilat nuk kanë bërë asnjë mbjellje të një fidani vetëm. Edhe tek Fani do ndalemi sepse kemi edhe një tjetër material. Pra, e spari është kjo mungesë e madhe dhe e dyta në kontratë thuhet që koncesionari 15 vitet e para ka detyrim për ta shitë energjinë në Shqipëri, mbas 15 vitesh mund ta shesë kudo. Dhe është paradoksale. Që është një shkatrim mjedisor që ti bën dhe nuk përfiton asgjë. Kostot mjedisor i marrim ne, ndërsa fitimet i merr koncesionari dhe energjinë merr dikush tjetër, siç është rasti hidrocentralës Ulzës dhe Shkopeti që janë privatizuar, ku parësisht se ato ndikojnë negativisht, si thuash, në gjithë aspektet e tyre në zonë caktuar, pronari ka drejt dhe e shet energjinë në vendet rajonin, Bullgarinë, Rumaninë, Greqinë. Pra, pas 8 vitesh edhe në këtë zonë, në shumë gjasa do t'jetë pra, e një të situatë. Se ne mund kemi krizë energjetike në vend, ne duhet të blejmë, nuk në e zhjith kjo gjë, sepse kjo energji mund të eksportohet. Ka dhe një problem tjetër të këto hidrocentralit e mëdhaja, po bëtë fjala. Të gjitha vendit ku këto janë vendosur, janë bërë me miratim të Parlamentit të Shqipërisë, që do të thotë, asë një njësi vendore nuk merë do të asë qëran ku ushtërot aktiviteti dhe asë një lojë përfitimi tjetër nga kompanija që ushtërot aktivitetin. Sikur ndodhë dhe me këtë në zonë e Sikur ndodhë dhe me të të shprejme më tjetër. Unë besoj se edhe kjo është nuk është edhe këto janë bërë me vendimet të Parlamentit. Dhe më thonë, ajo emergjenza për të paset energji elektrike ka sillë që këto kompani të përfitojnë në kurriz të mos dhënies së zgjedhjes ndaj qytetarëve. Po, duke ndalur edhe një herë tek pikat e kontratës që zoti Diku jeni duke përmendur, çfarë përfshin ndër të tjera kjo kontratë në Lurë dhe çfarë shohim përmes këtij vëzhgimi të thjeshtë që ne po bëjmë, po ju e keni parë edhe vetë sepse vazhdimisht udhëtoni në këtë zonë dhe në zona të tjera. Kontrata parashikon një investim rreth 10 milion euro
total për tre ditë zëntarët me një fuqi kapacitet si të është instaluar rreth 12 MW energji dhe që si të thosh duke krahasuar me situata të tjera ngjashme në vend i bie që është shumë përfituese për koncesionarin sepse minimalisht çmimi i 1 MW energji është 1 milion euro, domethënë, pra nga 12-13 që duhet ishte vlera investimit është rreth 10 milion euro. Që të thotë nga pikpamja e përfitimit ekonomik është goxha mirë për investitorin. Së dyti parashikon mirëmbajtje, siç është formati standard i kontratave të tilla, mirëmbajtje investime të kohë paskohshme në makineri, pajisje e tjerë dhe kontrata ka një vlerë rreth 35 vjeçare, domethënë, pra pas 35 vjetësh teorikisht ky lloj investimi i kthehet Ministrisë së Ekonomisë dhe të Energjisë, por që në fakt duke parë historinë e koncesioneve në Shqipëri, kemi thënë që vetëm këto rënojat e këtyre, dhe më thënë, këto pejsazhi shëmtuar do t'i kthehet, sepse vlera themelore e investimit, si që janë turbinat, agregatet e hidrocentralit e tjerë, e kanë mbaruar jetën atyre në këtë periudhën e përfundimit të koncesionit, kështu që praktikisht nuk është se do ketë në i përfitim qeveria. Për të bërë të prekshme, qëfar pasoja shka një babzi e tjilë? Atëherë, jo thjesht në prerjen e pyjeve, në total çfarë pasojë është ka? Në total spari rënon ato komunitete që jeton atje. Pra, po të shkosh të pyesish, nuk ka një banor të vetëm i cili do të thotë që un jam dakord që të më merret ujë. Pra, sepse ato janë zonat më të varfëra, më të thellë të vendit, izoluara totalisht, si thua, veçanërisht periudhën e dimrit, por edhe në verë çfarë do lloj produktesh që prodhon nuk kanë mundësi të nxjerrin drek sepse janë shumë larg. Kështu që nga pikpamja ekonomike, sociale për banorët e zonës atje është një rënim i mirëfillt. Teorikisht çdo kontratë koncesionare thuhet që 1 qershor 30 shtator është periudha e koncesionit, por bujqësia fillon që më herë, fillon që në prill. Banorët, komunitetet në kuadrin e një ngrohje të përgjithshme globale, kemi nevojë për më shumë ujë më herët. Kemi dhe në maj, kemi dhe në prill kërkesa për ujë, por ka me ujin aty. Ujë do futën tuba dhe s'do duket gjëkundi, do ketë një vepër marrje ku do duket ujë dhe aty ku derdhet ujë, si që tha zëti Kola, rreth 10-11 km largë. Pra ka shterim të këtyre rrjetëve ujore. Mirë që është 10-11 km largë. Po për shembull, në rast se rrjeta natyrore ujit ka qenë në degëzimin e majt të një mali X po flasim, në momentin që ti i ke ndryshu rrjetën e ke nxirr nanën e kundërt asaj dhe gjithë pjesa poshtë ligjërisht ajo është e palejuar, pra ligjërisht sipas ligjit për menaxhimin e ujërave nuk lejohet devijimi i ujit nga një rrjedh ta çosh në një rrjedh tjetër. Ta devijosh. Është 90 gradë devijimi aty. Kjo është katastrofë si nga pikpamja mjedisore ashtu edhe nga ajo socioekonomike. Banor thash unë nuk mund të gjej nëse do shkon në zonë tani do kemi një komunikim. Nuk mund të gjesh përfitues të vërtet aty përveç rojes që mund të ketë. Edhe rojet tani janë me kompani private që mund të jenë nga qyteti fare, s'kan lidhje fare me. Në këto momente do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me zotin Heguran Vladi, kreu i Unionit Lura. Ka pasur reagime nga ky union, po veçanërisht nga zoti Vladi, lidhur me ato çfarë po ndodh në zonën e Lurës. Zoti Vladi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes juve. Atëherë, çfarë ndodh në këtë zonë? Ka pasur reagime ndonjëherë nga banorët sepse nuk bëhet fjalë për një situatë re, bëhet fjalë për një situatë që vijon mesatarisht prej rreth 7 vitesh. Pse është lënë kështu në heshtje? Jo, unë në fillim ju falenderoj dhe ju përgëzoj gjithashtu për këtë emision. Sepse është hera parë, realisht që e problem del në sipërfaqe. Unë ju ndoqa që nga fillimi emisionit dhe duhet të korrektoj pavarësisht se aty u fol nga dy kolegët në mënyrë shumë të saktë. Por vetëm desha të saktoj disa terma. Po. Aty punimet kanë filluar në vitin 2007 dhe shfrytëzimi ka filluar në vitin 2010. Më herët pra, se sa thjesht kontrata vitit 2012. Po. Unë vetëm sa përhyrje dhe të thoja të gjithë telegjikuesve të mrekullueshëm të Fox News-it që kur flasim për Lurën kemi parasysh liçenet dhe dëmtimin e pyjeve. Ajo që farë ka ndodhur, realisht, dëmtimi i pyjeve nuk është asgjë në krasim atë që farë i ka bërë dëm ambientit,
ky far hidrocentrali. Që do thot? Që do thot se nga 12.000 rreth 12.000 hektarë që është sipërfaqja e Lurës, një treta e saj është shkatëruar përfundimisht. Në çfarë mënyre është shkatëruar? Na e saksesoni. Konkretisht, tre nga fshatrat, duke filluar që nga vepra e parë e marrjes, në fshatin që quhet Katundi Vjetër, dhe vazhdon rrugën në fshatin Preq Lur, të cilët janë shkatëruar jeserisht dhe gjysma e këtyre fshatrave. Fshatrave janë shkatëruar gjysma e fshatrave. Dhe fshati Armoll nuk është më. Ai është fshati ku unë kam lindur. Çfarë do thotë nuk është më? Janë zhvendosur banorët? Nuk është më fshati. Banorët janë zhvendosur që në vitin 90, dhe unë bashkë me ta. Por edhe ata që kishin mbetur janë përzënë, sepse u ka marrë tokën hidrocentrali pa u dhënë asnjë qindark. Dhe nuk është fshati sepse është shkatëruar komplet ekosistemi. Është buldozerizuar, kupton? Është një masakër mjedisor. Aty asgjë nuk është më. Nga relievi i fshatit që ka qenë përpara. Duke vazhduar. Pra, po themi që është një sipërfaqe me siguri sa 1/5 e sipërfaqes së Lurës që është shkatëruar totalisht. Pyjet kanë filluar, dëgjo, 3/4 e sipërfaqes së pyjeve është regjeneruar tashmë në Lurë. Kurse ky dëm që i ka bërë hidrocentrali do 300-400 vjet që të rikuperohet. E di çfarë ka ndodhur? Po. Është shkatëruar totalisht ana perëndimore e malit Ksul. Është shfrytzuar aty? Pse është shkatëruar? Në çfarë mënyre ka ndodhur? Por është shkatëruar për shkak të erozionit sepse janë bërë punime në mënyrë të pastudiuar për t'i kaluar tubat shpejt. Ata nuk i kanë futur me tunel, por i kanë rënë faqes së malit dhe faqja e malit është shkatëruar. Janë punime në shpatë të pjerta. Janë punime në shpatë të pjerta. Po janë, po patjetër. Dhe është shkatëruar totalisht. Është zhdukur lumi malla që vjen nga liqenet e Lurës dhe derdhet në drinin e zi, është marrë vepra marrjes që në 2 km nga burimi edhe prej aty, deri në fund, në fshatin Armoll, nuk ka luginë më, aty është shkatruar ekosistemi aktualisht, nuk është shkëtirë, sepse asë një pik ujë nuk lihet në lumë. E shartë. Tani, tjetër, aty të kytër central ka shkelje të rënda në plan vendosje, u premtuan nga qeveria, e kjo qeveri që kemi tani, që do të rishikohen kontratat e koncensionit. Unë nuk e di çfarë kanë për të rishikuar, vetëm aty, ajo çfarë ka ndodhur në Lurë, nuk ka ndodhur në botë. Ka zhvendosje, ka shkelje të rënda në plan vendosje, çfarë do të thotë kjo? Shiko, e di çfarë kanë bërë, për të siguruar lejet e duhura, kanë aty po të shohësh në hartë, të del tokë në fshatin Katundi Vjetër, i cili është në kufi me Burrelin, po thuese, e regjistruar si tokë në Armoll që është në kufi me Kuksin. Tonë, pra janë shkele e këshu flagrante. E dyta, e disa ata se unë nuk i numrova, sepse jam në makinë të një dhe nuk i kam shënimet për para. Shumitës dërmuset dhe banorve nuk është paguar asë i qindark për tokat buqësore. Si dëmë shpërblem. E di se ka ndodhur kjo? Sepse firma në bashkëpunim me pushtetin lokal e ka blokuar pajisjen me certifikat përëndësie të banorve për tokën buqësore që kishin në zotrim. Dhe nuk është njërë prona. Po pëse nuk ka pasur reagim nga banorët? Se kjo është në situatë që... Shiko, ja të vazhdoj edhe me disa pika tjera dhe të ju tregoj edhe reagimin e banorëve. Po, shkurtimisht. Aty nuk është paguar asë një qindark për shfryzimin e inerteve. Kompania ka marrë mira me trokup inerte pa leje dhe pa paguar asë një qindark entit lokal për shfryzimin e inerteve. Dhe ty është tokë gëlqerore dhe janë marrë inerte totalisht falas, qyllë. A kupton, për kundrim, në kundërshtim me ligjin. Dekord. Tjetër, nuk është në bjell asë një rënjë pëmë, asë një.
nga 10 mirat shkullura. Si shduket edhe në një vëzhgim të thjesht me hartë. Katastrofale. E qartë. Janë kryer punime jashtë projektit në disa vende, që nga Katundi i Vjetër, në Preq, Lur, në Armol, pra, në gjitha këto vendet. Pothuajse, domethënë, një përqindje e madhe e punimeve janë kryer jashtë projektit. Nuk ka lidhje me ato që shkruhet në kontratë. Tjetër, ka një kontratë me ish komunën deri në vitin 2023 që për si taks të tokës në përdorim. Dhe kjo firmë paguan 500.000 lekë treja në vit. E di çfarë? Për antenën AMC-s, për 100 metra katror që duhet, që është dashur për të vendosur antenën, AMC-ja paguan 350.000 lekë treja në vit. Mua nuk më dhimë se të AMC-ja, AMC-ja të paguje edhe 3 milion e gjysëm lekë treja. Kompanit e telefonis, pa, pa. Tani, tjetër, aty është shkatruar një numër i madh monumentesh natyror dhe arkeologjik. Që do të thotë, cilat? Gjurma, monumente natyror që nga në fshatin Lure Vjetër, pejzazhi i fshatit Lure Vjetër, pastaj vazhdon me kanjonet e Zgjorgjës, cilat janë monumente natyror i regjistruar. Dhe është pjesa ku kalon për shive në Lur, janë 5 kisha nga më të vjetrat në Balkan. Dy janë në rekonstruktuar, të tjera jo. Aty kjo gjurma e këtyre farpunimeve kalon në për vendin e quajtur Livadhet e Kishës. Diskutohet që ajo kishë, dhe unë nuk i marrë referencat nga rruga, po citoj Shabon Sinanin, që përse ja keni gjuar të dërë. Po? Ajo kishë ka shumë mundësi që tjetë 200 ose 300 vjetë pas legalizimit të kishës katolike në Europë. Pra është ndër kishët më të para në Trojet Ilire. E qartë, me gjithë këto shkelje, pse nuk ka pasur reagim dheri në këto momente, pse nuk ka pasur asë një padi ndaj kompanisë? Ja të atërgojë unë padi në kompanisë. Ka dy të vdekur në aksidente gjatë punës. Po, gjatë punës, kanë qënë dy raste që janë publikuar dhe në media, madje. Njëri është i pa gjetur. Unë personalisht e kam qeni vetëmi që e kam bërë publike në media, se nuk dhe e mërë dhe vesh njëri. Dhe qësë si nuk u gjetë aji shpirë ziu, se është edhe djali një kushirësim. Por, dhe më thanë, ajo e të mërshmja, është se nuk është filluar një qështje penale për të dy aksidentet. Që flarkë, unë nuk aguzoj firmën për këtë gjohë, se s'ka dashur firmët i vratë. A kupton? Por, bëhet një aksident me makinë edhe fillon qështje penale. Pastaj, gjykata vendosë se qa vojtë dëmë një shkyrë, ashtë kundravajtje penale, apo ashtë kundravajtje civile, administrative. Nuk ka pasur një proces për këto të dyja. Po, ju rikthejmë dhe njërë pyetjes time. Pse nuk është reaguar deri në këto momente, në kaq vite, me gjithë këto shkelje kaq të rënda, qoftë nga banorët e zonës, apo edhe nga të tjerë përfaqësues, qoftë edhe ju? Shiko, ka disa lloje reagimesh. Ka pasur reagime spontane të banorëve, të cilat janë mbytur nga shteti dhe nga pushteti lokal. Janë burgosur disa herë persona, ke parasysh kështu djem të rinj që janë përpjekur që ta pengojnë, apo nuk kanë pas akte dhuna ata shkretët, po disa si janë munduar ato që ta kundështojnë, kanë përfunduar në burg. Dhe reagimi tjetër nga pushteti lokal ka qenë dhe vazhdon të jetë zero. Ka e vetëmja përpjekje që po bëhet për këto është ky organizimi komunitar që tashmë një grup intelektual është Lurë se kemi bërë. Dhe ne kemi ngritur një grup pune për të ndërtuar dosjen e plot të kësaj. Ka pasë ndo njerë dëgjesa me banorët për këtë projekt? Shiko, banorët janë kapur në ndronë. Kjo ka qenë dëgjesa me banorët. Ata banor,
ata banorë parë të cilëve kanë pritur serbin aty dhe aty në Lur janë djegur 2-3 herë shtëpi nga serbi dhe nuk janë dorëzuar, nuk ja kanë lënë atë tokë serbit, ja kanë lënë qeverisë. Kështu ndodh në Shqipëri. Çfarë doni thoni me këtë? Ka pasur presione për lëshimin e tokave? Cila është ideja? Çfarë po thoni? Patjetër. Ju duhet shkoni atje dhe të merrni dëshmitë e banorëve që janë rrënqëse. Ajo çfarë dhe firma këto e ka bërë në bashkëpunim me pushtetin. U thonë aso kohë. Pushteti i sotëm i mbyll të dy sytë, sepse unë nuk akuzoj, se nuk kam prova, por kam deduksionin e plot që ato sytë mund të mbyllen ose me forcë, ose me tufa parash. E qartë. Sepse aty është një skandal i madhë. Vetëme, unë kam dërguar operatorë dhe kanë foto dhe film për atë gjë, po si që thash, ne po përgatisim dosjen për të ankuar administrativisht cilëm, pasaj edhe në gjyq. Nuk kemi asnjë sekret me median, po ne nuk e kemi, dhe me thënë, kemi menduar që të ndjekim në rrugën institucionale. E qartë. Dhe gjë, i kemi kërkuar qeverisë, saj qeverisë, dhe e miratoj, vitin e kaluar zgjerimin e zonës së mbrojtur në Lur nga 1100 hektar është bërë 12000 ca. A kupton? Dhe gjërat shkojnë, ne kemi llogaritur që gjërat të shkojnë me radhë. Megjithatë, siç ju thash, ne nuk kemi asnjë sekret me median. Dhe ju përgëzojmë dhe ju falenderojmë shumë që ja sillni publikut. Dgjoj. Po. Të fundit. Për ta përmbyllur, ju lutem. Nuk ka rast tjetër që i afrohet këtij rasti për të gjithat listën e shkeljeve për cilat unë mendoj se ata dy zotrinë që keni në studio janë shumë kompetent për të i analizuar apo trajtuar. Sigurisht, kjo është sigurt. Po, faleminderit. Dhe nuk e di çfarë t'ju them tjetër, por ju ftoj në Lur. Po, do të në verë, sepse është rritur edhe numri i bujtinëve prise. Por ndërkohë edhe pyjet janë rikuperuar, kështu që por do t'ju çoj edhe tek ky far hidrocentrali që edhe të qeshni edhe të qani. Të dy. Po pra, për të qeshur jo, vetëm për të qarë. Për të qarë është aty. Po këtu është për të vënë kujën tek hidrocentrali realisht. Po për të ikur nga un jam ekonomist në profesion dhe nuk duhet të rëmbehem nga emocionet, por nuk i mbaj dot për shkak se ai është fshati ku un kam lindur dhe nuk e njoh dot. Nuk e njoh. Kur shkoj tani? Ju falenderoj shumë zoti Vladi për këtë ndërhyrje, sigurisht do të jetë një çështje që Fax News do të vijoj ta ndjek deri në detaje, sekondë kemi bërë edhe me çështje të tjera. Faleminderit. Dhe ofroj asistencën time pa asnjë kusht. Faleminderit zoti Vladi. Ju përshëndet. Pra, një gjë lidhur me atë që thot zotëria që ka devijim projekti, po çohësh kontratën koncesionare, thuhet jepet vetëm kuota e veprës marrjes, pra 1005 metra fjala bie Lura 1. Por jo si koordinata. Për ta vulgarizuar çfarë do të thot kuota 1005 metra? 1005 metra fillon që mbi kruj, lartësia e del deri në malin e Priskës, pa kudo është 1005 metra. Pra është një zoips i baras lartësuar si thon mbi nivelin e detit dhe është 1005 metra. Kjo është lënë për dy qëllime, ose mendoj unë nuk është parë seriozisht nga ana e ministrisë kur është lidhë kontrata, ose për t'i lënë dorë koncesionarit për t'abuzuar. Pra nuk e merr në këtë rrjet. Nuk e merr 1005 metra këtu, po dele e merr 1005 metra, 1000 metra, 2 kilometra, 3 kilometra më andej, domethënë, dhe zyrtarisht koncesionari nëse devijon nga projekti me këtë kontratë është në rregull. Tani, kjo zonë është një status të gjë është që ne kemi inxhinier të paparë. Është në statusin e parkut kombëtar. Dhe gjithë vendi ku po ndërhyet? Jo, parku kombëtar është më sipër, domethënë, pra kjo është në rrjedhjen e lumit e cila vazhdon nga Krejlura, zbret poshtë në Armoll dhe pastaj derdhet diku në afërsi të Skavicës në Drin. Është qartë. Po, po sa e mirë. Kur e shek gjithë këtë Meriman, rrit Meriman Getubash që është bërë, edhe duke argumentuar edhe me këtë shifër kuotën 1500 metra, këtu thuhet që lumë ne për inxhinierët që kemi, njëherë nga anat
nga ana se si e kanë ndërtuar, si kanë arritur ta bëjnë gjithë këtë gjithë është shumë e vështirë ta bësh, domethënë. Për të shkeleve që bëhen. Për të shkeleve që bëhen. Ideja që si realizohet. Për llogaritjet e tilla, domethënë është shumë e vështirë. Bravo, u qoftë këtyre që bëjnë. Ka diçka, Armela. Te pjesa e banorëve, unë duhet ta cek këtë pjesë. Patjetër. Banorët në të gjithë Shqipërinë, jo vetëm në zonën e Lurës apo të Mirditës apo kudo ku janë ndërtuar vepra, si rrugë ashtu edhe hidrocentrale, ne kemi të bëjmë me zona të varfra. Imagjinoni që aty nuk ka pas rrugë fare. Dhe premtimi kryesor ose kërkesa kryesore këtyre banorëve ka qenë infrastruktura. Ndaj të gjithë politikanëve ose kryepleqjve kush ka ashtur, dhe ky ka qenë premtimi. Dhe një ditë vjen një kompani e cila u plotëson të dëshirës të rregullojë rrugën. Por për rregullimin e kësaj rruge, ai u ka marrë gjithë ujin. U ka prish gjithë ekosistemin. Po të vish, so, ne jetojmë në Mirditë, ka shumë specie që nuk i gjejmë sot. Dhe është dhe arsye se pse janë këto nuk ka basene ujore, nuk rrjedh lumi. Kjo është ai kuruj. Ai është ai po marr unë në qytetin e Rreshenit në shtëpinë time mbaj mend para 10 vjetësh, ka qenë shumë e zakonshme që ti të shikoje gjelin e egër. Dhe kjo është fusha që mbulon në mënyrë perfekte në zonën e dimrit, në periudhën e dimrit. Sot nuk e gjen fare, unë se kam parë. Ka 10 vjet që nuk e shoh fare. Kam shkuar në zonën e Dejës. Ja ku shohim. Po, kjo është flagrante fare. Kjo është Kurpneshi. Kam shkuar në Dejë dhe pas 15 vjetësh në Dejë kam parë që ka pikë për herë të parë. Domethënë që ishte ka qenë deri poshtë deri në vitet e ndershëm. Ky është Kurpneshi. Që të ndalemi shkurtimisht edhe aty. Kurpneshi dhe Fani. Nuk kemi shumë kohë në diskusion. Po, ndesha vetëm diçka. Në zonën e Kurpneshit që ta dinë edhe banorët atje. Heci uraka që e konsumuam si bisedë dhe pak. Në zonën e Kurpneshit janë parashikuar për të bërë 3 hidrocentrale. 2 hidrocentrale nga një kompani dhe një hidrocentral tjetër nga një individ që banon afër zonës. Në fund të lëvizjes që shohim është ka qenë parashikuar që të bëhet ky hidrocentrali nga banori i zonës. Problemi që ka ndodhur aty është ky, që pas marrjes së lejes dhe të ndjekjes të gjithë procedurave, ministria e ka shpallur zonën të mbrojtur. Që do të thotë që ai hidrocentral nuk do të ndërtohet. Edhe nëse bëhet në mënyrë të paligjshme, sepse nuk do të ndërtohet. Unë kam kontaktuar edhe me instancat e pushtetit vendor atje dhe më është thënë konkretisht nga kryetari i bashkisë, më është thënë sepse unë ka disa herë që interesohem për pjesën e mjedisit në Mirditë, më shtonë konkretisht që në qoftë se atje do t'hidhet një tull, do të shembet brenda ditës, sepse është pa leje. Vetëm për të verifikuar dhe vërtetuar, nuk kemi kaq shumë raste. Duhet vendoset tulla një herë, pastaj shohim se sa të zot jemi që ta hedhim poshtë tullën. Ndërsa, hidrocentrali për të cilin banorët protestuan ditën e kaluar. Po, është një hidrocentral i ndarë në dy pjesë, nga impianti hidroteknik i Sekës dhe impianti hidroteknik i Zajsit. Në bazë të dokumentacionit që është miratuar, që është paraqitur në Ministrinë e Përkatës, në Ministrinë e Linjës dhe në Pushtetin Vendor që i ka marrë firmat, edhe në Pushtetin Vendor ka marrë firmat edhe në Ministri. Sipas përshkrimit thuhet që do të jetë 4 kilometra poshtë qendrës së banuar të Kurpneshit. Që do të thotë që aty ku është bërë protesta, atë ditë nuk është vendi ku do të bëhet hidrocentrali, sipas dokumentave. Por ne kemi një problem tjetër, që sa u kemi qëndruar dokumentave në veprat të tilla? Pikërisht. Ne nuk kemi qëndruar fare. Ndaj unë nga këtë studio përfitoj që të bëj thirrje të gjithë atyre banorëve, që të mbledhin mendjen dhe të jenë bashkë. Unë kam qenë para 2 javësh në zonë, kjo është zona e Kurpneshit, është pjesa ku ka qenë fabrika e miniera e nxjerrjes së bakrit edhe të bakrit, po. Janë zona hapur fare, nuk është këtu është ndotje pa u bërë hidrocentral, ajo është e pajetueshme. Ajo që shohim ne është mbetje të piritit të bakrit. Unë do të sjell një efekt që nuk e përmend askush. Në momentin që ndërtohet një vepër e tillë, një basen i tillë ujor, ndryshon klima me kalimin e muajve, jo me kalimin e viteve. Të ndryshosh nëse aty krijohet një mjegull, aty krijohet një mjegull. Ai mjegull mbar në vetvete të gjitha këto mbetje që janë dhe i thith me frymën e njeriu. Kjo është e vërtetë, besoj. Ne e vëmë re kur ka mjegull në gjambin e makinës e shohim ne pluhurin. E po ne e thithim atë pluhur kur është mjegull. Ka pas trajtime speciale ka pas trajtime të veçanta për minatorët, domethënë që punonin thjesht nga pluhuri sepse është kancerogjen, domethënë. Kështu që pa u bërë kjo, aty kemi evident një rrezik. Unë them një gjë, Mirdita nuk ka më ujë për hidrocentrale. Për të mos thënë se disa janë mbi normën që duhet.
Është për të kundërshtuar këtë apo? Fani është terror, domethënë, pra po shkosh në Rrëshen poshtë Rrëshenit, nuk sheh ujë në shtratin e lumit. Janë vetëm ujërat e zeza që derdhen nga qyteti Rrëshenit. Nuk ka sot sot në qytetin e Rrëshen, unë u bëj thirrje të gjithë banorëve të qytetit të Rrëshenit, të gjithë banorëve të qytetit të Fanit, të gjithë banorëve të qytetit të Bukmirës, unë e di që po më ndjekin tani, u bëj thirrje që të dalin të gjithë dhe të kërkojnë një gjë. Të gjendet një person, banor i qytetit të Mirditës, i cili ka përfituar nga tre hidrocentrale. Zero. Një të gjendet. Madje hidrocentralet se po të ndërpresin drejt një nga hidrocentralet, ky që është në Kaçinar, ka detyrim për të investuar thjesht për shkak të shpillëzimit rreth 1 milion euro. E deri më sot nuk ka shpenzuar 1 euro të vetme. Aty është një ka një problem Armel me banorët, sepse banorët janë edhe politikisht të ndarë me njëri se tjetër. Se kur hyn politika pastaj diet. Unë falenderoj studion që më dha mundësinë që të flas për lurën që ti bie Mirditës. Se kjo ky është qëllimi im. Dua që këta banorë të shohin, sepse ne jemi mësuar i hipim furgonit ose makinës tonë dhe vim në Tiranë nga Rrëshenit dhe nuk shohim se çfarë bëhet në zonat përreth. Unë jam i sigurt se 90% e banorëve të qytetit të Rrëshenit nuk kanë dalë në këtë zonë, nuk i din se si çfarë bëhet atje. Fare, sepse nuk ka nuk është se ka një biznes turistik që të shkojnë ata dhe të kalojnë një fundjavë. Ideja është që njerëzit nëpërmjet medieve do ta mësojnë se çfarë bëhet atje. Këta banorë duhet të jetë ndërgjegjshëm. Ajo masakër që është bërë në Lur, ajo do të bëhet në eventualisht është në Mirditë, sot në Mirditë. Mjegulla ikën në orën shumë e prekshme. Kështu që ata banorë, unë kam edhe një thirrje për pushtetin vendor, edhe këtë se më duket sikur po bëj rolin e personit që bën thirrje, por këto janë gjëra që jo, në këtë rast informacioni shkon bashkë me sensibilizimin. Patjetër, patjetër. Mirdita vuan për energji elektrike. Prodhon 27 megawatt dhe vuan për energji elektrike. Nuk ka asnjë marrëveshje mes pushtetit vendor edhe kompanisë për të përfituar Mirdita diçka nga kjo. Jep gjithë basenin e vet ujor, nuk ka më lum. Në Mirditë nuk kemi më lum. Se të tilla janë kontratat koncesionare. Janë bërë të tilla kontratat. Kjo është pra. Po, një ajo kompania që thashëm ty që në Kurbnesh nuk u miratu dot sepse u kalu në zonë të mbrojtur, ka pas një detyrim, kjo është absurde fare. Ka marr 21 hektar tokë me qera në përdorim. Dhe i ka paguar bashkisë Mirditë diku te 6 milion lekë të vjetra, qera vjetore, plus një fi, nuk e di sa është ajo, për dëmin që është dëmin natyror, domethënë prerjen e pyjeve të gjitha këto. Kjo është një kompani, ishte një kompani e vogël që po them një investim diku te 250.000 euro. Marrim ne tani një kompani të madhe siç është ajo jeni, që ka marr 3 lumenj. I ka futë të gjithë në tub. As një pik, as kund nuk e lënë, unë kam, regjia ka një video të lumit fan të na... Të lumit fan, ju lutem regjia. Ka një... nuk i detyrohet... Ky është piriti, edhe mbetet e bakrit. Po. Nuk ka as një lloj detyrimi, nuk i paguan as një qindar bashkisë Mirditë, që unë me bashki nuk them institucionin, po them qytetarët e Mirditë. Po. Nuk përfitojnë asgjë, asgjë. Vetëm dy roje. Me sa di unë, bashkia Mirditë është në konflikt apo në gjyq me kompaninë. Po, ka pas një kontratë për të rregulluar, ka pas një kontratë për të rregulluar rrugën e Bukmirës, nuk ka pranuar ta bëjë, është bërë vetëm është bërë pothuajse me dhunë rruga e Bukmirës. Ka pas kontratën tjetër për të punësuar njerëzit aty. Është aty kemi viktima, ne për një natë kanë vdekur tre veta aty në këtë kompani. Mos flasim pastaj për pjesën tjetër që ka zaptuar, nuk ka paguar. Kjo është ka kesh shumë skelje. Por plani i riabilitimit mjedis është zero. Dhe. Është zero, nuk ka bërë. Që sigur vetëm një detaj të kapim, vetëm një aspekt të gjithë situatës. Sot un po punoja. Që ti lëmë pak hapësirë. Absolutisht, pra. Gjatë shtatorit po bëj xhirime për një dokumentar për në Mirditë. Un nuk kisha një lumë ku të filmoja. Që kjo është fare. Shumë pra, kontrata për riabilitimin mjedis, pakën për pyllëzimet, ka qenë që brenda 3 viteve, nga dalja vendimit të Këshillit të Ministrave që ka qenë duke se në 2014, për rastin konkret, duhet të bënte pyllëzim rreth 300 hektar, që janë ekuivalent gati 1 milion euro. Por, dhejmë tani nuk ka mbjell asë një fidan të vetë në pyrë. A duhet jenë këto objekt edhe i kontrollit nga Ministria Përkatëse? Pra, gjërat nga këta duhet fillojnë, pra nuk duhet merremi me një fshatar thjesht, apo me një lokal në fshatë, se ku i hedhë me të rinët e si i hedhë, ndërkohë që ke një investitor strategjik, sepse ka investuar 10 apo 100 milion euro, dhe që nuk zbaton asë një loj standardi midisor. Pikrisht nga këto duhet fillur, edhe me qenë së diku përmend dhe puna antenëve. Po të shkosh afër antenave celular, ku do në Shqipëri, do shofësh pirgje me filtra, vaj e mbetje që dalin nga këto mirëmbatje generatorëve të tyre.
Pra kompanitë cilat fitojnë me miliona euro në vit dhe nuk paguajnë 10 euro për të mirëmbajtur një antenë në vit. Një SMS që sa po më nisi Zoti Mato, lidhur me hidrocentralën Lurë, thotë që njëri nga këto hidrocentralet merr ujin në liçenin e madh brenda parkut kombëtar të Lurës. Më pashëm gjë që është akoma më skandaloze situata dhe e skandalizon edhe më shumë situatën. Absolutisht, domethënë që është paradoks i madh në kuadrin e gjithë kësaj situate paradoksale që ne kemi me hidrocentralet në zonat e mbrojtura, por përgjithsisht në çdo lumë. Dhe kur u thanë që do të vëzhgohen të gjitha këto kontrata koncesionare, më e qartë se sa kaq dhe ka shumë kohë nuk duhet ta vëzhguar. Arbeta, shikoj se ç'a ndodh. Këto dokumente janë dokumente që janë paraqitur ministrisë, të gjithë institucioneve ku duhet merret leja. Tani ç'a ndodh? I dërgohet kjo hartë, më tregoj edhe lidhje me edhe kam kjo se është prekon për disa Kurbneshin. I dërgohet kjo hartë. Ja, disa po ja tregoj edhe kamerës. Ne e ke, cila? Ne po. Kemi parë ndërkohë. Tani më thuaj, çfarë mund të nxjerrim nga kjo? Un jam specialisti i ministrisë i cili duhet i jap ose jo leje këtij. Nga kjo hartë nuk kuptoj asgjë se çfarë prek ose ku ndodhet. Është absolutisht asgjë. Është një hartë e Shqipërisë, ka vënë një hartë, një shenjë diku. Pastaj do të pjesën tjetër këtu. I dërgojmë edhe këto fotografit. Që nuk përfaqësojnë asgjë. Domethënë këto fotografi ne mund ta bëjmë çdo kurrë. Ja, ta fokusojmë pak se janë fotografi të thjeshta që mund të bëjmë dokumente zyrtare. Po, thjesht duke kaluar dhe nuk besoj që duhen për dokumente zyrtare. Këto mund t'i bëjmë çdo kurrë të Shqipërisë. Domethënë nuk un kam përshtypjen që neglizhenca e institucioneve tona në Shkodër deri aty sa këta vetëm e kalojnë po kapim detajin më naiv le të themi, po themi neglizhenca. Nuk del kush në terren për të parë se çfarë bëhet. Është në zonën e Mirditës, veç hidrocentraleve. Është një masakër vërtet që bëhet me luginat e lumeve, se tani janë tharë ato dhe është rënë. Po. Janë 10 tra lavatrice, të gjitha me leje. Të gjitha me leje të rregullta. Problemi është se një njeri normal nuk i jep dot ato leje. E qartë. Për ta përmbyllur zoti Diku, çfarë duhet ndodhë në këto kushte? Se këtu tek ne në vendin tonë publikohen, bëjnë gjërat publike dhe nuk ka më asnjë reagim. Spari, ky procesi i skanimit hidrocentrale duhet merret seriozisht, domethënë, pra të mos fokusohemi tek kuota, por tek koordinatat, pra hartat topografike, të cilat kanë qenë projektet fillestare kur janë dizenjuar projektet e heceve, duhet shihen. Jam i sigur që më shumë se gjysma hidrocentrale kanë devijuar nga koordinatat në mënyrë që të maksimizojnë fitimin. Do thotë që e kanë marrë kontratën koncesionare për të shfrytëzuar një prodhë caktuar, një kuotë caktuar, por pastaj e kanë ndryshuar këtë në mënyrë që të kenë më shumë fitime, por pa patur telashe ligjore, si të thuash, brenda apo jashtë zonës mbrojtur, në kufi apo anash saj. Së dyti, duhen rishikuar me kujdes të gjitha planet e rehabilitimit mjedis projektet e investime që hidrocentralet kanë parashikuar. Si që thash, duke filluar me hidrocentralet e mëdhaje, si që janë këy jashtës, edhe këto mbi kaskadin e Lumit Fan, cilët parashikojnë investime të paktën vetëm për ripullzimet që ato kanë detyrim të bëjnë, sepse janë me vendimet të këshillit ministrave apo të parlamentit, varësi nga sipërfaqja, për të parë nëse këto lloj investimesh janë bërë apo jo. Dhe qytetarët e Shqipërisë, qytetarët e varfër Shqipërisë kanë plotësisht drejt marrin shembull pikërisht nga këto korporata apo superkorporata, koncesionarë, të cilët mendojnë vetëm për zhvatur dhe për mos investuar asgjë në mjedis apo asgjë në komunitetet ujin e cilat ato përdorin. Komunitetet varfëron dhe do varfëron më shumë sepse energjinë që prodhohet nga uji i tyre do ta paguajnë 10% më shtrenjtë, sepse tilla janë marrveshjet koncesionare, por më keq që mund ta paguajnë edhe më shtrenjtë për sa kohë një koncesionar ka drejt tashes energjinë jashtë dhe ne e importojmë nga vende tjera të Europës, kuptohet me kosto shumë më shtrenjtë. Paguajmë për kosto. Sigurisht paguajmë dy herë më shtrenjtë për diçka të cilën ne kemi fal, na ka dhënë Zoti, na ka dhënë natyra. Armela, unë vetëm për diçka. Po, për ta përmbyllur. Po, për ta përmbyllur. Është një problem shumë i madh që nuk është sekur në fakt për zonën e Rrëshenit. Nga hidrocentrali që është ndërtuar në zonën e Repsit, e kemi parë dhe në vitin që e kemi transmetuar, në zonën e Repsit është bërë një devijim me tub dhe ka dalë nga fani vogël në fanin e madh. Por pak kilometra më poshtë, në breg të luginës së fanit të vogël, ndodhet një ujësjellës i qytetit të Rrëshenit, i cili e merr ujin pikërisht nga lumi. Problemi është që kjo kompani, duke mos respektuar kontratën për të lënë sasinë e duhur të ujit, në rast se qyteti i Rrëshenit sot nuk do të kishte furnizim me ujë nga Bardhana, sot qyteti do të ishte pa pikën e ujit nga kjo kompani. Është në hyrje të qytetit të Rrëshenit pompat e ujit që kanë qenë dikur ujësjellësi. Sot është duke bërë një investim që të jetë
edhe një herë efikase ata, sepse çfarë ndodh? Zona e Bardhanës ku merret ujë është një burim ujë i cili varet nga reshet e dëborës. Një vit kur nuk ka reshe të dëborën, atje nuk ka ujë. Çfarë do të thotë qyteti ngel pa ujë nëse nuk ka edhe këtë ujësillsin poshtë? Nuk është burim i qëndrueshëm. Po, ujësillsi poshtë nuk merr ujë sepse kemi një baloz atje në reps. Ku çetër kanë thënë çetër. Më fal, e devion edhe nxjerr në anën tjetër, fut në tub dhe pastaj shkon tub pas tubi derisa derdhet në det. Është fatkeqësi e madhe, pra jemi vendi ndër dy vendet, tre vendet e para në Europë sa i përket burimit ujore dhe gjithkund në Shqipëri vuhet për ujë. Në tuba. Vuhen për ujë. E qartë, unë ju falenderoj shumë për të gjithë bisedën e sotme, për të gjitha informacionet dhe analizën. Faleminderit. Shikues të nderuar, do të shkëputemi, shkojmë në publicitet tani.